Që atëherë unë s'kam kontakt mo me atë. U bo 2 vjet. S'fol mo me mua jo. A është gjallë, a ka vdeka, ku di unë e shkreta? Se di. Një Zot e di. Nuk e do të burri me kalamoj. A e fëmijët e vet i do sa i do, po, si do të ai. Se fajtor ai është. Që e la gocën atje. Ai e braktisi. Ai se la ai. Su bo kjo punë. Tradhtoi pra mori tjetër ai. Edhe kjo qa boni? Nga i notja ku di unë se si e ka pas hallin edhe. Mori këtë. Kot. E, shive, nuk jam majti kalamojt. E shikon ti, i sardisi kalamojt për gjithë notën. E I qartë. boni mirë, s'boni mirë pra që u martua jo. S'boni mirë. Të rrite me fëmijët e vet të rrite.